Dashur teleshikues, mi mbroma nga studiot më të reja të trupit dhe shëndetit. Është emisioni më vjetër në Shqipëri, pra 62 vjeçar, por falë drejtorisë RTS-s, është mundësuar pra një studio mjaft moderne dhe besoj që ky kombinim mes vjetrës dhe së res ka dalë në një rezultat mjaft të mirë. Pra falenderoj të gjithë teknikët që kanë punuar që ta bëjnë të mundur studion të gatshme për programin e sotëm. Sot, në pjesën e parë, do të vazhdojmë rubrikën deri sa mjeku të vi, por do të përqendrohemi kësa rale tek shëndeti fëmijëve. Janë disa gjendje të veçanta ku prindrit, por edhe gjyshrit, shpesh kapen nga frika, përfshihen nga paniku, sepse nuk din se si të veprojnë kur për shembull fëmia ka temperaturë shumë të lartë, po dridhet, ka humbur ndjenjat, ose ka diare dhe të vjella që nuk pushojnë. Pra, duke folur me doktoreshën e ftuar sot, do të mësoni se si të cilin në këto qendje, situata, shpesh herë të vështira për ju. Ndërsa në pjesën e dytë, do të vazhdojmë të fokusohemi tek fëmijët në lidhje me ekzaminimet radiologjike. A janë të sigurta tek fëmijët? Cilat janë sigurta? Cilat nuk këshillohen? Do të flasim gjërësisht pra dhe për këtë temë. Pa më përkohë, fillojmë me pjesën e parë. Pra, kemi të ftuar doktoresh Ilsa Mula Krajën. Doktoresh, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit juve. Është surprizuese fakti që unë, kur isha e vogël, e ndiqja me aq vëmendje këtë emision dhe sot jam pjesë e këtij paneli. Faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë dhe juve dhe ju përgëzoj për specialitetin që keni zgjedhur, që është pediatria. Shpesher, ndoshta dhe nënversohet se kam vërë edhe në botë këtë, por besoj unë dhe është bindja ime që është një nga specialitetet më të rëndësishme në mjekësi, sepse pikërisht kujdeset për qenjet më të shtrenjta për gjithë ne që janë fëmijët. Dhe nuk është e lehtë të vizitosh fëmijët, sepse një rritur doktoresh edhe ju shprehet, çfarë dhimbje, a ka dhimbje apo s'ka, pra i tregon simptomat, ndërsa një fëmijë është përmes intuitës dhe njohurive tuaja që ju i nxirrni dhe problemet që ka fëmia. Po, është e vërtet, është një specialitet që mund ta konsideroja të vështirë, por për te i vëshërsive, unë do ndalesha më shumë të pjesët e anët pozitive. Është shumë bukur të punosh me fëmijët. Është shumë bukur të punosh me fëmijët, janë surprizues gjithmonë. Fatmirësisht, fëmijët ndryshe nga të rriturit, problematikat më të shpeshta i kanë akute, që zgjidhen përgjithsisht për disa ditë, në ndryshim nga të rriturit që përgjithsisht shfaqin edhe problematika kronike, ku për një smundje, për një entitet të vetëm, mund paraqiten te mjeku disa herë. Nësa fëmijët, fatmirësisht, në shumicën e rasteve, i izolojnë dhe i kufizojnë gjërat brenda pak ditëve, dhe kjo na jep edhe satisfaksion shumë të madh. Pra e marrin feedback-un shumë shpejt, edhe në shumicën ndërmuese të rasteve shumë pozitiv. Doktoresh, dhe sot pikërisht për këto situata akute, mandje ndonjëherë dhe urgjenca mjekësore do të flasim. Le ta nisim, besoj, me një gjendje që ju e hasni shpesh gjatë profesionit tuaj, është temperaturat e fëmijëve kur bëhen, pra kur shkojnë shumë lart, pra temperaturat kur konsiderohen rradhpar të larta deri në kufit e rrezikut që prindi duhet t'i drejtohet më njëherë mjekut dhe të veprohet sa më shpejt. Në fakt temperatura është një ndër simptomat më kryesore me të cilën paraqiten prindrit bashkë me fëmijët në vizitat tona. Dhe është një shqetësim konstant që mund t'i mirë kuptojmë prindrit në këto situata. Duhet kuptojmë, fillimisht që temperatura është një mekanizëm që organizmi prodhon dhe është një mekanizëm që endimon trupin që të përballoj një inflamacion me çfarë do lloj natyre që tjetë. Kështu që unë do të nisja me faktin që temperatura nuk është gjithmonë gjë e keqe, për kundrazi. Temperatura e lartë tregon që kur trupi është në një sulm, organizmi arrin të reagoj në përmjet gjithë faktorëve të inflamacionit dhe pikërisht aktivizimi këture faktorëve të inflamacionit rritë temperaturën dhe tregon që organizmi po reagon. Është një shenjë alarmi, po themi, për vetë trupin. Po, shenjë alarmi. Edhe luft që po bën trupi kundër sëmundjes. Tregon që po reagon në përmjet gjithë ushtrisë imunitare që ka trupi. Pastaj, rritja... Dukore se duhet ndalem këtu se është mjaft me rëndësi, kam vërë që shumë prinder
tek një temperaturë sado e lehtë qoftë, i japin direkt barna, të cilat ja ulin temperaturës. Është veprim i durë kjo apo jo? Kjo është pyetja që bëhet në mënyrë konstante nga prindrit. A ne si pediatër i rekomandojmë gjithmonë që nuk është niveli i temperaturës ai që përcakton nëse ne duhet të japim një ilaç apo jo. Është shkalla e kompromentimit të trupit që tregon nëse duhet ta përdorim apo jo një antipiretik, pra ulës temperature. Që do thotë, një fëmijë mund të ketë një temperaturë 38.5, 39, por është aktiv, luan, vrapon, është me gjallëri ushqeje të gjitha, kështu që në këtë rast ne rekomandojmë të mos jepet një antipiretik në këtë raste, por të ne të aktivizojmë ato manovrat e përgjithshme me ato recetat e gjyshes që themi gjithmonë, kompresa, lëngje sa më shumë nga goja, të aeroset sa më shumë shtëpia, të mbahet veshur me gjëra shumë të leta fëmia. Ndërkohë që nuk duhet të veshur trash fëmia kur atë duhet të dallojmë në fillimin e temperaturës kur fëmia ka ethe dhe kur po rritet temperatura, ne rekomandojmë që fëmia të vishet. Dhe këtë e shohim përgjithsisht kur fëmia ka ethe dhe ka gjymtyrët dhe ekstremitetet e ftohta. Në rastin kur ekstremitetet janë ftohta, do të thotë që i gjithë trupi po aktivizohet për të rritur temperaturën dhe në këtë rast ne duhet ta ndihmojmë. Në momentin që duart janë të ngrohta, fëmia nuk ka më ethe, atëherë rekomandohet që fëmia të zhvishet komplet. Pra, i mbulojmë që se fëmija ka ethe dhe ka frisone që e quajmë neve, ndërkohë që kemi dhënë paracetamolin apo ibuprofeni, dhe e zbulojmë në momentin që fëmija nuk ka më frisone, gjymtyrët kanë filluar të ngrohen, dhe në këtë rast ne rekomandojmë që mund futet edhe në banjo, ku temperatura ujit duhet të jetë 2 gradë nën temperaturën e trupit. Pra, në mënyrë konduktive, temperatura e trupit i kalon ujit. Dhe rënja e temperaturës bëhet në mënyrë shumë më të shpejt, po themi, dhe shumë të natyrshme. Doresh, kur rritja e temperaturës bëhet një rast serios, pra urgjent, që prindit duhet veprojnë më njëherë? Përgjithsisht, merakun më të madh që ne kemi, i kemi në fëmijët e vegjël, sepse sa më i vogël të jetë një fëmijë, aq më e pamaturuar është qendra e termorregullimit në trup për të përballuar rritje të menjëhershme të temperaturës. Pra, neve në fëmijë të vegjël, veçanërisht në një vjeç, nuk presim shumë që të presim deri sa të shkojë një nivel të caktuar dhe jemi pak më parandalus, në sensin që e japim edhe në temperatura pak më të ulta. Jemi barnat, po. Kurse në fëmijë më të rritur, duke qenë që me rritjen edhe maturimi që ëndrës së termorregullimit është më i pjekur dhe përballon dhe rritje temperaturës më një hershme, neve tentojmë të jemi pak më të kujdesshëm dhe të tentojmë të përdorim metoda për ta ulur temperaturën duke u nisur në çdo gjë që kemi në shtëpi, pa dhënë atë antipiretikun. Kështu që unë sugjeroj dhënë antipiretikut në fëmijët e vegjël, veçanërisht në një vjeç, pa hezituar dhe pa pritur shumë. Ndërkohë që në fëmijë më të rritur, mund edhe të presim. Të presim deri kur, doktoresh? Të presim duke monitoruar, pra në qoftë se ne e masim temperaturën disa herë dhe shohim që ajo po vjen duke u rritur, duke na kompromentuar gjendjen e përgjithshme të fëmijës, atëherë me një herë tentojmë t'ja japim. Kur themi kompromentuar gjendjen, është fëmija i lodhur, i kputur, i përgjumur, ka një vështirësi në frymarrje ose frymarrje shumë të shpeshtë, pra nuk arrin ta përballoj, atëherë ne e japim direkt antipiretikun. Kur temperatura shkon 40 gradë? Edhe kur temperatura shkon 40 gradë, ne në dorë, përveç antipiretikve që kemi paracetamolin dhe ibuprofenin, tek fëmijët nuk është se kemi shumë ilaçe të tjera që i përdorim. Raste të rralla janë raste të fëmijëve të cilët kanë bërë një konvulsion febril, pra që do thotë që truri i tyre nuk ka arritur të përballojë dot një rritje të menjëhershme të temperaturës dhe ato bëjnë një konvulsion dhe konvulsioni nënkupton një humbje të ndërgjegjes së fëmijës, fëmia fikson syt lart, nxjerr shkum nga goja, humb ndërgjegjen, shpeshherë ka edhe lëvizje që ne i quajmë tonikoklonike, pra trupi shkundet në një farë mënyre. Në formë dridhje? Dridhje. Ja, shpeshherë duhet, kjo është diferenca që ne duhet bëjmë tek prindrit, duhet të dallojmë frisonet që janë ethet me konvulsionet. Në rastin e etheve fëmia nuk e humbet asnjëherë vetdijen, kurse në rastin e konvulsioneve fëmia humbet vetdijen dhe ka pikërisht këto simptoma që thash. Bie në tokë, ka shkundje të trupit, ka fiksim të syve lart dhe shkum nga goja. Dhe kjo është një urgjencë vërtet mjekësore për një fëmijë dhe duhet domethënë më një herë që fëmia të paraqitet në një qendër spitalore në urgjencën e një po themi qendre shëndetësore që të marr mjekimin e duhur. Në këtë raste,
se, këtu doja ta nisja, në qovë se një fëmi ka bërë njërë një konvulsion febril, atëherë, pra konvulsion nga temperatura, atëherë ne jemi pak më të kujteshëm dhe i rekomandojmë prindërve që të mbajnë një diazepam, i cili në rastin e fëmijëve përdoret në formë intrarektale, intrarektale nga, po themi, nga byqa. Po, se shumë e bukur për ta thënë për fëmijët, nuk t'ingëllon keq. Absolutisht, ne jemi pediatër, kështu që këto gjëra për ne janë rutinë e përditshme. Por vetëm në rastet është në formë likide, po, është në formë likide dhe injektohet me një herë intrarektal në momentin që fëmija bën një, domethënë ka predispozitën ose po bën një konvulsion febril që e ka bërë edhe një herë më përpara. Ndërkohë që tek fëmijët që nuk kanë bërë një konvulsion febril, jemi shumë të rezervuar për ta dhënë dhe rekomandohet vetëm në kushte spitalore. Pra gjithmonë duhet kontakti drejt për drejt me mjekun pediatër, mos veprojnë vetë pa u konsultuar me juve. Në qoftë se është një konvulsion febril, nuk pret puna që të komunikojmë, sepse këto gjëra mund të ndodhin edhe në mes natës, në orën 1, 2, 3 natës, kundosht, edhe kontakti direkt nuk është me mjekun, duhet paraqiten direkt në urgjense në një qendër shëndetësore më të afër që kanë. Tërë ta bëndë njërë dalimin, ju thatë të dridhura dhe? Të dridhura dhe konvulsion, pra janë frisonet, që janë mobilizimi organizmit, shkarkim, mobilizimi organizmit për të rritur temperaturën, pra trupi shkarkon energji për të rritur temperaturën e vetë, dhe frisonet janë prezente deri sa temperatura arrin maksimumin. Pra në momentin që temperatura ka rritur maksimumin, ato stopojnë, në këtë moment në kemi edhe vaskularizimi nga vaskularizim qëndror, që do thot në moment që po rritet temperatura i gjithë gjaku fokusohet në organet jetësore, zemra, truri, veshkat, mirë, dhe sakrifikon periferin. Në këtë moment kur frisonet nuk janë më prezente, shofim që fillojnë dhe ngrohen duart, temperatura ka arritur maksimumin dhe ne fillojmë të gjitha metodat për të ulur temperaturën si që i diskutuam më përpara. Thresh, po këtë dridhurat, çfarë shkaqesh mund të kenë, po themi tjetër përveç temperaturës, kur një fëmijë dridhet, ka ndonjë shkak tjetër, çfarë? Frisonet janë shkaku më i shpesht, pastaj janë konvulsionet, dhe konvulsionet mund të jenë me natyra nga më të ndryshmet. Unë në këtë moment përmenda konvulsionet febrile, të cilat dua ta theksoj që janë gjithmonë beninje, që do thotë, mund të kenë tendencën të përsëriten tek i njëjti fëmijë veçanërisht në 2-3 vitet e para të jetës, por nuk janë dëmtuese për trurin apo për organizmin. Ndryshe nga konvulsione që mund të jenë me një natyrë epileptike, pra kur fëmija ka epilepsi, apo kur mund të ketë një dëmtim qëndror të trurit me natyra nga më të ndryshmet, të cilat pastaj domethënë në prognozë ne jemi pak të rezervuar për të thënë që do shkojë në këtë mënyrë apo në një mënyrë tjetër. Një mjek pediatër mund t'i identifikoj para se të ndodhin, pra rrezikun që një fëmijë mund të ketë konvulsionin, epilepsia e tjerë? Sigurisht, ne bazojmë gjithmonë në anamnezë, por janë rastësore. Jo, nuk është se është një protokoll apo një algoritëm të cilën ne kemi të paracaktuar. Doktoresh, me që kohën e kemi të kufizuar, po përsa i përket një fëmijë që ka një diare të shpesht, pra të dalurit jashtë në formë të ujshme, të themi thjeshtë. Ku dalon një rast normal me një rast që duhet pak më kujdes, që mund kthehet dhe në një urgjensë mjekësore? Në qoftë se ne flasim për raste normale të diarres, në përgjithësi, në qoftë se mund ta konsiderojmë normale, ne shohim këto episode diareike në fëmijë që konsumojnë shumë fibra, ushqime që kanë shumë fibra apo shumë sheqer. Dhe e shohim përgjithësisht, është fiziologjike, në rreth moshës 2 vjeç, në atë që ne quajmë toddler's diarrhea, diarrhea e moshës së 2 vjeçarit. Përgjithsisht janë fëmijë që konsumojnë shumë lëngje frutash apo produkte veçanërisht produkte që i gjejmë nëpër markete. Markete që janë dhe shumë të shëndetshme. Junk food janë absolutisht të kundër indikuar. Dhe këto janë fëmijë të cilët dalin në mënyrë të vazhdueshme disa herë brenda ditës jashtë, pra është e lidhur me ushqimin. Ndërkohë që në shumicën ndërmuese të rasteve, diarrhea është patologji, që do thotë është kompromitim i funksionit të zorrës, dhe në shumicën e rasteve kjo është infektive, pra vjen nga një infekcion. Pastaj në raste më të rralla, në shumicën e rasteve janë virale, por mund të jenë edhe bakteriale, siç është Shigella, Salmonella, shkaktarët kryesor, por në shumicën predominuese të rasteve janë virale.
Diareja mund të jetë shenjë edhe një celiakie, celiakia është intoleranca ndaj glutenit, të cilën është intoleranca ose mund të them ndoshta e vetmja që neve synojmë të kërkojmë në një fëmijë me diare, ndryshe nga gjithë ajo mendimi në opinionin publik që mund të ketë alergji nga shumë ushqime. Shkaku kryesor i diares në një fëmijë, diares së vazhdueshme në një fëmijë të vogël, veçanërisht në një fëmijë që nuk rritet, nuk shton në pesh, është celiakia, pra intoleranca ndaj glutenit, e cila është një protein që gjendet tek milli i grurit. Dhe edhe kjo është një formë e zakonshme, mund të them pas infeksioneve virale, kjo mund të jetë shkaku më i shpesht. Kur duhet prindit të shqetësohen? Kur flasim për diaren. Kur flasim për diaren, meraku më i madh që ne kemi është dehidratimi, pra humbja e tepërt e lëngjeve. Që do thot, neve e vlerësojmë një fëmi direkt për dehidratimin, qofse nuk urinon. Pra një fëmi që nuk urinon, do thot që nuk ka lëngje mjaftushëm organizmi sa për të edhe eliminuar apo ekskretuar të pricat. Kështu që një fëmijë që nuk urinon, një fëmijë që është i lodhur, një fëmijë që ka lëkurën e that, një fëmijë që nuk qan me lot, kjo është një ndër elementet më të rëndësishme që ne shohim. Që mukozën e gojës e ka krejtë të thatë, që nuk mban asnjë gjë nga goja, sepse përgjithsisht diareja, veçanërisht infektive, shoqërohet edhe me djela, atëherë ky është një moment të cilën ne e sugjerojmë që prindi të paraqitet në një qendër shëndetësore, sepse fëmia mund të ketë nevojë për hidratim intraven. Por, fillimisht, ne tentojmë gjithmonë për hidratimin oral që në shtëpi. Ekzistojnë formate në farmaci nga më të ndryshme, atyre që quhen ORS, Oral Rehydration Solution, pra solucione rehidratuese, të cilat shpeshherë ju shpjegoj prindërve që janë ndoshta shumë më të vlefshme se sa i serumi që marrin në ven, sepse nëse ai serumi që marrin në gjuhën popullore, që marrin intraven në spital është vetëm ujë fiziologjik dhe glukozë, pra krip dhe sheqer. Në rastin e këtyre solucioneve që merren nga goja, kemi edhe bikarbonat, kemi edhe glukoz, kemi edhe fiziologjik, kemi edhe citrate, kalium, potasium që janë shumë të përforcuara. Kështu që fillimisht të tentohet në shtëpi, nëse ky fëmijë nuk i mban asnjë gjë nga goja, nga këto solucione rehidratuese, atëherë duhet paraqitet në spital. Doresh po të vjellat e përmendët pak më parë. Shkojnë paralelisht. Shkojnë paralelisht. Megjithatë un si simptom për domethënë për të vjellat jam shumë e shqetësuar se sa për diaren, sepse nëse një fëmijë ka diare, neve mund të tentojmë rehidratimin nga goja, por nëse një fëmijë ka të vjella, do thotë që është kandidat absolut për të marrë një rehidrim intraven, nëse nuk mban asgjë nga goja. Kur është fenomen shqetësues dhe të vjedhë, domethënë është mund të vjedhë vetëm një herë fëmia, është problem apo duhet të përsëritet disa herë në ditë? Nuk është problem, por nëse këto të vjella bëhen të përsëritura dhe theksoj, fëmia nuk mban asnjë gjë, pra çdo gjë që ne tentojmë të japim për të pirë ato e vjellin, atëherë është për të shqetësuar sigurisht, sepse humbasim shumë lëngje, që fillojnë të shfaqen ato që ne quajmë shtrëngullime elektrolitike që kompromentojnë funksionin dhe mirë funksionimin e organizmit. Shkaku i të vjellave është i njëjtë me diaren apo? Është shumë variabël, ka një variabilitet të jashtëzakonshëm. Po çka është e rëndësishme është çfarë duhet bëjmë prindit? Pra ju edhe një herë ta përsërisim në momentin që ka të vjellave. Në diarenës dhe të vjellave, gjëra parë që duhet bërë është të përdoren solucionet rehidratuese në sasi të vogël. Tentohet solucionet rehidratuese përgjithsisht janë në formë bustina që shkrihen në ujë. Të vendosen në frigorifer në mënyrë që dhe të jepen në porcione të vogla. Çdo 5 minuta nga një luk nga ky solucion rehidratues dhe kur është e ftohtë, shkakton edhe në stomakun që është shumë i inflamuar një lloj ekuilibrimi dhe të temperaturës që ta bëj pak më tolerant. Në qoftë se ne tentojmë, atëherë dhe nuk funksionon, atëherë është kandidat për hidratim. Për te i solucionit rehidratus, janë edhe disa ushqime që ne tentojmë që t'i japim në sasi të vogla në këtë rase, si që është kosi për shumë. Kosi është një format shumë i mirë në rastin e të vjellave, sepse ka shumë fermente, ka shumë probiotik, të cilët në rastin e diarez dhe të vjellave ne kemi një disekuilibër bakterial në nivelin e komplet traktit gastrointestinal, që në përmjet kosit ne tentojmë të rikthejmë edhe njëherë në zorë këtë ushtri, po themi, bakterës të mira që regulojnë ekuilibrat. Nga ana tjetër, kosi ka në kos laktoza e qumshit të thirë në acid laktik dhe tretet shumë mirë nga trakti gastrointestinali bebeve që mund t'jen edhe intolerante ndaj laktozës. Kosi mund kombinohet edhe me të kripura dhe me të mblakëshushin që variantë shumë i mirë. Ne tentojmë të sugjerojmë kosin me banane. Banane është një ndër frutat që përmban më shumë kalium,
Dhe në rastin e të vjellave, fëmija humbet shumë kalium dhe humbja kaliumit i shkakton edhe lodhjen dhe këputjen fëmijës, edhe kështu që ne tentojmë t'ja rikthejmë nëpërmjet ushqimit. Dhe variant më mirë është kos me banane. Beso duhet ta përgatisin vetë nënat, jo ta blen në ato të gatshme. Çdo gjë e përgati. Ju lutem, ju lutem mamave, qëndroni larg supermarketeve dhe sa më afër gjërave të shtëpisë. Doktoresh, një tjetër gjendje beso shqetësuese për prindit është kur ndodh një reakcion alergjik. Cilat janë shenjat, mos ka lidhje me frymarrjen, i merret fryma fëmijës, si duhet ta kuptojnë prindit dhe çfarë duhet bën në këto raste? Alergjia në të vërtetë është një urgjencë mjekësore për fëmijët dhe alergjia mund të jetë me natyra nga më të ndryshmet. Alergjia mund të jetë tek fëmijët, që është alergjia më shpesh, është alergjia ushqimore, veçanërisht këtë e shohim në fillimin e ablaktacionit, pra në fillimin e ushqimit shtesë tek fëmijët që ndodh rreth moshës 5, 6, 7 muajsh. Dhe më vonë pastaj mund kemi edhe alergji të tjera që mund të jenë medikamentoze apo alergji po themi inhalatore që vijnë nëpërmjet ajrit. Por më të shpeshta tek fëmijët janë alergjitë ushqimore dhe ato medikamentoze. Më të shpeshtat janë alergjia nga veza, alergjia nga qumshti, alergjia nga frutat e thata. Ku zbulohen këto, doktoresh, në çfarë moshe? Zbulohen në qoftë se një fëmijë është alergjik nga një produkt ushqimor, në momentin e parë të kontaktit me këtë ushqim, me njëherë fëmija shfaq skuqje përreth gojës, apo pulla në formë urtikari që mund të përhapen në të gjithë trupin, fryrje të buzës, fryrje të gjuhës, fëmija vjell në mënyrë të menjëhershme dhe në rastet më të rënda mund të ketë edhe humbje të ndërgjegjes edhe të bëj atë që ne quajmë shok anafilaktik. Mund të ketë stridur laringal që do të thotë momentin që po e konsumon dhe dua të theksoj që alergjia është bares kohë që do të thotë në qovë se ne jemi alergjik nga një produkt, kjo shfaqet brënda 10-15 minutash pas konsumimit të këti produkti. Pra në qovë se brënda 10-15 minutash fëmija nuk shfaq asnjë problematik, çdo gjë që do ndodhi mrapa nuk është e lidhur me alergjinë ushqimore. Por në qovë se ndodhë brënda kësaj fashe minutajji, atëherë është varas alergji, kështu që neve duhet të alarmohemi në të rast. A diçka për grykën, doktoresh? Po, për grykën, një stridor laringal, që do thotë ne kemi një edem të larynxit dhe fëmija nuk ka rrin dot të marr frymë, ose edhe nëse merr frymë me vështirësi duke bërë një zhurmë që ne e quajmë stridor, i cila është në frymëmarrje, pra në inspirim. Kjo është zhurma që ne e quajmë stridor laringal dhe kuptojmë që rrugët respiratore po kompromentohen si pasojë e një alergjie dhe hiperreagimit të organizmit nga kontakti me një. Është një gjendje e rrezikshme për jetën, mënyra si e përshkruan ajo duket mjaft serioze. Në shumicën e rasteve janë të lehta, por që mund të arrije deri në rastet e një laringospazme të mirëfillt apo dhe shoku anafilaktik. Çfarë duhet bëjmë prindit në këtë rast? Në shtëpi nuk është se e para gjë që mund të bëjnë është të eliminojnë menjëherë nëse janë duke ia dhënë një ushqim, pra ja eliminojnë menjëherë të shplajnë në mënyrë të menjëhershme fytyrën veçanërisht me ujë të ftohtë, sepse dhe ftohta shkakton vazokonstriksion. Të eliminojnë menjëherë nga goja çdo mbetje që ka dhe të paraqiten menjëherë në spital, sepse në spital pastaj neve i trajtojmë në një mënyrë që është shumë specifike dhe në fëmijët në shtëpi nuk mund të trajtohen. Pastaj, në qoftë se kjo është një situatë e përsëritur, atëherë ne ju sugjerojmë prindërve që të mbajnë një format të një kortizoniku dhe t'ja japin me një herë në shtëpi. Por, kjo sugjerohet vetëm në fëmijë të cilët kanë bërë një apo dy episode të alergjisë dhe në format e rënda, ku fëmijët kanë bërë shok anafilaktik, rekomandohet mbahet edhe adrenalina. Shoku anafilaktik, na e shpjegoni? Shoku anafilaktik është një vazodilatacion i menjëhershëm, pra zgjerimi i enëve të gjakut në mënyrë të menjëhershme ku fëmia ka një hipotension dhe një kompromentim gjendjes përgjithshme, humbje të ndërgjegjes, ulje të tensionit dhe kjo është një formë jetë kërcënuese për fëmin dhe në këtë raste neve sugjerojmë, gjithë bota sugjeron, edhe adrenalinën në formën e epipenit që bëhet në mënyrë të menjëhershme dhe duhet mbajtur në shtëpi tek adultët e mbajnë gjithë me vete, por tek fëmijët sigurisht është prindi ai që menaxhon. Se duhet udhëzuar prindi? Patjetër udhëzim, patjetër duhet udhëzuar. Ne po flasim për kushte shtëpie, në sensin që për gjërat e zakonshme. Po, shumë mirë, sepse doktoresh, kjo emision ndiqet edhe nga zonat thella, ndoshta tani në dimër është bora që ja izolon dhe mundsinë për të shkuar tek mjeku, kështu që duhet dinë të bëjnë diçka edhe vet, derisa mjeku të vi, siç është dhe titulli i rubrikës. Doktoresh, me që po flasim për humbjen e ndjenjave, pse ndodh, domthonë disa i cekët na e përsërisin edhe një herë arsyet kur një fëmijë humbet ndjenjat?
Cila është arsyeja dhe çfarë duhet bëjmë prindrit? Shkaku më i shpesht që një fëmijë humbet ndjenjat në praktikën tonë klinike është epilepsia në të vërtet, pra është ajo që në gjuhën popullore quhet smundja e tokës. Dhe këto janë situata të cilat janë kritike për një prind, kritike për një fëmijë dhe duhet të ndiqen në mënyrë specialistike nga një mjek neurolog pediatër i cili pastaj në bazë të praktikës së tij mund përcakton edhe terapi që parandalojnë po flasim këto lloj krizash, ose mund ta quajmë kriza sepse dhe humbja e ndërgjegjes është një lloj një formë krize epileptike, e quajmë ne. Pastaj shkaqet mund të jenë nga më të ndryshmet. Mund të jetë një hipoglicemi, ulja e sheqerit, në shumë raste një fëmijë pa ushqyer mirë, një fëmijë që ka pasur diare dhe të vjella dhe nuk është rehidratuar ashtu siç duhet, mund të ketë një humbje. Po shkaqet janë nga më të ndryshmet. Mund të jenë traumat e humbjes së ndërgjegjes. Nuk mund dallojmë për shembull kur vjen nga sheqeri ulët, nuk arrin dot ta kuptosh. Ne në praktikë përditshme kemi edhe traumat tek fëmijët her pas here në fëmijët e vegjël, pothuajse në një rast në 2 ditë në praktikën tonë janë trauma, fëmijë që rrëzohen, veçanërisht fëmijët e vegjël që sapo kanë filluar të rrotullohen te shtratja, kanë atë lirshmërinë në lëvizje, veçanërisht pas moshës 3-4 muaj. Në 3 fillojnë rrotullohen, në moshën 6 muaj fillojnë qëndrojnë ndenjur, në moshën 10 fillojnë të ngrihen duke u mbajtur. Dhe në shumë shpesh shohim raste të rrëzimit, rrëzim nga karroca, rrëzim nga karrigja nga tek e cila po ushqehen. Edhe këto raste mund të shoqërohen me humbje të ndërgjegjes. Dy janë elementet që unë do t'i sugjeroja që prindrit të kishin parasysh. E para, për ne është qetësuese një fëmijë që sapo rrëzohet qan, pra jo një fëmijë kur rrëzohet që ngel pa ndjenja, në momentin që qanë do thot që jemi shumë të qetë, reagimet i ka shumë të mira, dhe dyta të vjellat. Një fëmijë që vjell pas traumës, është një fëmijë i cili duhet ndjekur, duhet monitoruar dhe duhet ekzaminuar. Këto janë dy elementet bazë. Në qoftë se vjell, duhet paraqiten direkt në spital. Po, nëse nuk vjell dhe nuk reagon, do më thonë se janë situata mjaft delikate, prindrit përfshihen në paniku, nuk din si të cilën. Gjëra e parë që duhet bëjnë, të marrin urgjencën. Absolutisht, marrin urgjencën, ose në fakt, qendra kryesore e traumatologjisë, po flasë për në Tiranë, është spitali ushtarak, qendra traumës, që është qendra më e mirë, dhe më specializuar, me mjekët më specializuar që ndjek këto raste. Kështu që për te i faktit të sa të vijë ambulancë, unë do të sugjeroj që të merri fëmia dhe të transportohej vetë deri në spital për të mos humbur minuta që mund të jenë të vlefshme. Dhe kjo në dy raste, kur fëmija është pa ndjenja, pra nuk po arrin dot të reagojë, të qajë, në momentin që ne verbalizojmë, ai nuk arrin dot të koordinohet, dhe në momentin që fillojnë të vjella me presion, duhet patjetër të paraqitet. Në të kundër, gjua doktoreshi futet brenda, çfarë duhet bëjnë, se shumë prindër e kemi trajtuar edhe në emisione të tjera. Shumë prindër fusin dorën vetë, azjasin, cilës jo, veprimi duhet. Është një manovër shumë e mirë, një manovër shumë e thjeshtë për të gjithë, jo vetëm prindrit, por për të gjithë njerëzit që hasen me një person i cili është pa ndjenja dhe që ka këtë situatë në tokë, po themi. Pozicionimi i qafës në mënyrë të tillë, pra në ekstension të plot, do të ngrejmë mjekrën, a? Ngritja e mjekrës dhe pozicionimi i qafës në këtë pozicion nuk lejon që gjuha, rënja e gjuhës të shkojë. Nuk ka nevojë ta traumatizojmë. Nuk është nevojshme traumatizohet, thyen dhëmb. Domethënë është shumë traumatike dhe traumatike për fëmijën, po traumatike edhe për personin që tenton me zor. Që është një pozicion shumë i thjeshtë, vetëm mjafton të njihet nga të gjithë që të aplikohet kollaj. Në fund të bisedës sonë nuk mund të rri pa ju pyetur edhe në lidhje me fëmijët që shpesh herë nga pakujdesia e prindërve, e gjyshërve, pa dashje mund të pini ilaçet e barnat e gjyshit, pra, ose ndonjë, po themi, solucion kimikat që duket si lëng dhe pin. Së pari, çfarë mesazhi keni për prindrit? Duhet të kenë kujdes dhe çfarë duhet bën në këto raste kur fatkeqësisht ndodh pra. Edhe kjo është një situatë akute e cila nënkupton një monitorim të vazhdueshëm në spital, sepse janë raste në varësi edhe të përbërësit, e cili ose qoftë medikamentit apo kimikatit që ka konsumuar, në fletën udhëzuese
ne duhet është shumë e rëndësishme që nëse është një kimikat të marri produktin me vetë që të shkojë në spital bashkë me produktin dhe ne mjekët mundohemi të gjejmë antidotin, pra atë solucion i cili i kundërvihet pikërisht funksionimit të këtij kimikati. Është shumë e rëndësishme që të merret ilaçi me vete, që edhe kjo na ndihmon ne shumë si mjek për të kuptuar cili do jetë prap antidoti, dhe është shumë e rëndësishme që t'i lëmë fëmijët larg kontaktit me ilaçet apo me produkte shumë të dëmshme në shtëpi. Tapa gjithmonë të mbyllura, mundësisht lart, mos jenë të vendosur aty ku aksesohen shumë kollaj nga fëmijët. Pra të dashur prindër dhe gjyshër, dëgjoni mjaft mirë këtë këshill që sapo dham. Mos lejoni, pra vendoseni dhe medikamente dhe solucionet e ndryshme larse, po themi ilaçet e rrobave ose të enve, mos jenë të aksesueshme, sidomos në fëmijët më të vegjël, të cilët nuk e kuptojnë rrezikun. Dhe doktoresh, momenti që ndodh, mos është mirë ta nxisim fëmijën të vjedhjes, si mund ta bëjmë? Jo gjithmonë kjo është e dur, sepse shpeshherë janë substanca korozive që duke tentuar për të vjedhë, ato dëmtojnë edhe më shumë pjesën e ezofagut. Kështu që duhet t'i diferencojmë në spital, cilat janë ato substanca për cilët nevojitet të bëhet lavazhi gastrik, dhe cilët nuk indikohet. Pra kërkohet gjithmonë një ndërhyrje nga specialisti. Absolutisht po. Doktoresh, ju falenderoj shumë për gjithë këshillat që dhatë, për prindrit, për gjyshit, për këdo që kujtë, edhe edukatorët fundja, sepse mund të ndodhë dhe aty një rast me rrezik për fëmijën, të cilat edukatorët duhet dinë se si të veprojnë. Kështu në emër të gjithë prindërve, gjyshërve, kujdestarëve ndryshëm të fëmijëve, ju falenderoj për këtë informacion mjaft me vlerë që dhatë sot. Faleminderit juve, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Dashur teleshikues, do bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare dhe do të vazhdojmë të flasim për fëmijët në lidhje me ekzaminimet radiologjike, kur këshillohen dhe kur jo. Dashur teleshikues, jemi sërish në studio, tashmë me doktoresh Blerina Saracin, radiologe me cilën do të flasim për ekzaminimet radiologjike tek fëmijët. Pra, duhet kemi frikë në rrezatimet apo jo dhe kur duhet kemi frikë? Doktoresh, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Është gjithmonë një kënaqësi të jesh në një emision që flitet për shëndetin, aq më tepër tek trupi dhe shëndeti më i vjetri, edhe pse jo dhe më cilësori, që gjithmonë ka sjell vlera dhe për komitetin mjekësor dhe për shikuesit që ju ndjekin. Ju falenderoj shumë. Është kënaqësi. Jemi edhe në një muaj të cilin besoj ju radiologët të keni më për zemër, pse na e shpjegoni juve? Po, nëntori është gjithmonë shumë i përzemërt me radiologët dhe ne e duam atë, sepse përkon me ditën ndërkombëtare të radiologjisë. Ka më shumë se një dekadë tashmë që çdo 8 nëntor shënohet si një ditë ku për kujdesi shëndetësor fokusohet e tërë tek radiologji, tek mjekët radiolog, tek teknicienët që operojnë në shëndetin e popullatës me anë të radiologjisë, por këtë vit fokusi ka qenë tek pacienti. Pra çdo vit përzihet një temë nga në ditën ndërkombëtare të imazhërisë apo të radiologjisë dhe këtë vit fokusi ka qenë tek pacienti. Cila është më e mira për të, çfarë është e dëmshme apo çfarë nuk është e dëmshme për pacientin dhe si mund të qasemi ndaj komuniteteve të ndryshme apo grupeve të ndryshme të pacientëve që neve kemi. Siç e thatë me të drejtë, sot do flasim për moshat pediatrike, ku dhe brenda këtij nën grupi ka një sër ndarjesh, duke filluar nga neonati, infanti dhe tek fëmijët pak më të rritur, ku secili prej tyre ka specifika të caktuara si në qasjen ndaj pacientit dhe në diagnostik apo në pritshmëritë e patologjive që neve presim dhe në metodat që ne mund të operojm, ashtu dhe në kalimin e moshave pak më të rritura, pra në adultët e rinj, në adultët pak më të moshuar dhe tek moshat geriatrike. Ndoshta në një moment të dytë do flasim edhe për pacientët geriatrik, pasi edhe ato zënë një vend shumë të rëndësishëm. Moshat e treta do thotë, po, më thjesht. Moshat e treta do thonë pak më thjesht, po. Në këtë prizëm, mjeku radiolog dhe teknicieni që ofron shërbimin ndaj pacientit duhet të ketë në fokus të parë shëndetin e tij. E para është mos bëj dëm, është parim i përbotshëm në mjekësi, por në rastin ton është shumë i vlefshëm sepse ne kemi disa armë që të përdorura mirë bëjmë punë dhe bëjmë punë shumë të mirë, por ndonjëherë kur nuk përdoren siç duhet ose kur abuzohet me to, mund të bëjnë dëme.
Ky është njëra qasje. Qasja tjetër ka të bëjë me modernizimin e imazherisë. Për shkallëzimi i irisive në fushën tonë sjell një numër shumë të madh ekzaminimesh dhe një numër shumë të madh imazhesh, saqë tani ka filluar të përdoret edhe ai termi që quhet vomit, victims of modern imaging technique. Pse? Sepse ndonjëherë një bum ka një bum kaq i madh informacioni, një bum kaq i madh imazhesh, një bum kaq i madh ekzaminimesh ndonjëherë na nxjerrin në pa disa probleme që mund t'jen minore ose madhore, dhe që marrin trajtën e incidentalomave, e gjetjeve rastësore. Dhe në rast kur ne kemi gjetje rastësore, si të qasem ndaj këtyre gjetjeve? Do jemi direkt t'ia themi pacientit, duke marr koston që ai mund të krijojë edhe gjendje ankthi, apo do qetësohemi, do marrim më shtruar, do bëjmë shënimin ton patjetër në raportet tona, por do i japim kohë që të metabolizohet. Diagnostiko kemi para kohe? Ndonjëherë po, ndonjëherë imazheria e ka këtë të mirë, por që duhet përdorur siç duhet. Doktoresh, kur flasim, tua të ndalem pak tu, se unë kam për zemër inteligencën artificiale, ma ndje të dashur të leshikues, trupet dhe shëndetin në rrjete sociale ka qenë i pari që ka prezentuar publikun me gazetare në par virtuale të krijuar në inteligencë artificiale. Ndishni Instagramin dhe Facebookun e trupit dhe shëndetit dhe do të njeni pra me prezentuesen që ne kemi quajtur Dorontina. E them që e kam për zemër inteligencën artificiale, sepse ndonjëherë dhe njerëzit trëmbën kur flasim për to, por e përdorur siç duhet, dhe ju si radiologë besoj do ta konfirmoni këtë, e përdorur siç duhet, sidomos në fushën e radiologjisë mund të bëjmë mrekullira për njerëzit. Është e vërtet kjo? Patjetër që është e vërtet dhe bjem dakord, edhe në këtë prizë jemi atë që e vjetër por e mirë, pra gjëja më e vjetër shpesh është më e mirë, se ka pasur kohë të mësoj nga eksperjenca e saj dhe ky është dhe rasti juaj. Për sa i përket inteligjencës artificiale, inteligjenca artificiale është trendi i kohës, pra të gjithë flasin për të, ka dhe zhurma në brez që thonë që do dalë jashtë loje radiologu, jo, kjo nuk është e vërtet, nuk mundet të dalë jashtë loje mjeku radiolog, por inteligjenca artificiale në kushtet e sotme është një nga mjetet më të forta që ne do përdorim për t'i bërë ballë këtij bumi informacioni që na vjen nga të gjitha anët. Tashmë ekzaminimet nuk janë vetëm një foto e thjeshtë e një grafie për një pacient, mund të kesh me qindra mijëra imazhe vetëm për një pacient. Atëherë inteligjenca artificiale do na ndihmojë që neve të bëjmë një përqasje ndaj këtyre imazheve, që ne të kemi mundësinë të jemi konkluziv në diagnozat tona dhe të japim një përgjigje në kohë sa më të shkurtër dhe në kohë sa më të kënaqshme për diagnozën dhe për patologjinë që pacienti ka. Në të kundër do ishte thuajse e pamundur që ne të bënim të qasje. Ndaj urgjencave mjekësore, ndaj orëve të vona të natës, kur numri i stafeve mjekësore është i reduktuar. Kështu që inteligjenca artificiale mirë se vjen, sigurisht e përdorur në mënyrë të duhur dhe në duart e sigurta. Doktoresh, sepse kohën e kemi pak kufizuar, kalojmë tek pacientët e vegjël, tek fëmijët. Duhet kemi frikë nga rrezatimet apo jo? Frika nga rrezatimet duhet të jetë gjithmonë me vete, por e qartë, me ditë të qarta, e mirë sqaruar, le të themi. Pra, pacienti duhet të ketë informacionin e duhur, pse duhet ta bëj dhe pse nuk duhet ta bëj, kur duhet të thotë jo dhe kur duhet të thotë po ndaj rrezatimit. Nuk mund të bëjmë një ekzaminim me rrezatim jonizues tek pacientët e vegjël aq më pak, po edhe tek pacientët pak më të mëdhenj, pa pasur një arsye. Rrezatim jonizues na rrezatimi. Nuk kush është mjeti që bën këtë që ta themi sa më thjesht. Më thjesht është grafia dhe pastaj mund të kalojmë me radhë deri tek skaneri apo tek procedurat intervencionuese. Do të thonë radiografia. Radiografia dhe të ngjashmet. Fëmijët apo jo? Radiografia dhe ngjashmet me to janë mjete që përdoren në moshat pediatrike në rastet kur është e nevojshme. Ndryshe nga ekoja që në të gjitha grup moshat mund të përdoret edhe si mekanizëm check-upi. Radiografia nuk është që ka e padëmshme fare, domethënë nuk sjell dëmë. Ekoja është e padëmshme, është e vërtetë dhe nëse bëhet nga duar eksperte, sepse nuk mund bëhet kudo dhe këtu dalim sërish tek ajo pjesa që nuk mund të abuzohet me imazhin vetëm për hir të imazhit. Flasim në një kohë kur neve imazhet ekografike mund të marrim dhe nëpërmjet një telefoni dhe një sonde ekografike, pra tashmë kemi kaluar limitet e dikurshme, madje nëse do kemi mundësi në një moment të dytë të cilë foton e eko së parë që është përdorur në Shqipëri, ishte një pajisje shumë e madhe, gati 2 metra me 2, që të gjithë e shifni si përbindësh, dhe merrnin ca imazhe të vogla, thuajse të pa vlera nga ana mjekësore. Ndërkohë që tani ne kemi pajisje makina gjithmonë më të vogla, por me cilësi imazhi dhe me rezolucion dhe me aftësi diagnostikuese shumë të mira. Por kjo duhet gjithmonë të bashkëlidhet me operatorin e duhur që e bën ekzaminimin.
duhet të jetë mjeku radiolog, dhe në rastin e fëmijëve mjeku radiolog pediatër, apo i fokusuar në fushën pediatrike? Këtër është radiografi dhe radioskopi, ku ndryshojnë dhe kush frika, dhe kush në ato është frika? Radiografia nga radioskopia, të dyja përdorin rezultatimin ionizues, që tham, këtë rezultatimin që në thelb ka bartë me vete risk për shëndetin, pra nuk është një rezultatim i padëmshëm, që mund të jetë një dëm imediat, apo një dëm afatgjat akumulativ në varësitë të dozave të rezultatimit dhe në varësitë të zonave të rezultuara. Radiografia është një foto e një momenti, është një shkrepje me rezultatim që ti ekspozon pacientin dhe merr një imazh statik 2D të momentit, kurse radioskopia përdor të njëjtin parim, por imazhi është dinamik, e merr si video, pra ti shikon në mënyrë dinamike strukturën që don të studiosh. Dhe në njësinë e kohës rezultimi është më i vogël tek e dyta sesa tek e para, por duke radioskopia është më i vogël? Në njësinë e kohës, por duke qenë se në kohë zgjat më shumë, në total është më i madh sesa në radiografi. Në total është më i madh se këshillohet radioskopia dhe fëmijët? Radioskopia vetëm në raste specifike ose më sakt fluoroskopia për procedura specifike që në pediatri kanë shpesh nevojë të kryen, sidomos kur janë procedura të lidhura me lëndët e kontrastit intrakavitar, kur duam të studiojmë në mënyrë dinamike ezofagun, stomakun, duodenin, zorët e holla, zorët e trasha, kur duam të studiojmë rrugët urinare, kur duam të studiojmë lëvizshmërinë e diafragmës, në raste kur kemi dyshime për lëvizshmëri paradoksale, për të gjitha këto ekzaminime dinamike, ku në përmetit të tyre mund të kenë dhe organe kavitare, ku ne duhet të opacifikojmë të organe kavitare, sigurisht të duhet një fluoroskopi. Që nga raset veçanta që është mjeku që i këshillon pacientët? Është mjeku klinicist që i këshillon dhe duhet të jetë pa tjetër mjeku radiolog në kabinet. Nëse të një radiografi mund të krye dhe nga teknicieni dhe falë sistemit PACS dhe inteligencë artificiale tashmë mjeku radiolog, jo detyrimisht duhet gjithmonë në kabinet, por gjithmonë e supervizon pa tjetër ekzaminimin në zyrën e ti, në rastin e procedurave fluoroskopike, së dhe mos kërë janë dhe me lëndë kontrasti, mjeku radiolog dhe pa tjetër në kabinetin radiologjik. Radiografia kur përdoret, për kërë janë rastet që ju i lejoni prindrit që fëmija e tyre të bëjë radiografi? Kur duhet, sepse nuk duhet të ti trëmbin prindrit dhe mos shkojnë fare të bërë radiografi? Radiografit kryen kur mjeku e këshillon. Nuk mundet që prindin... Në fërë një rrasë, doktoresh, për shumë, unë dyshoj që fëmija im ka skoliozë. Qëfar duhet të bëjnë të rrasë? Në rrasën kër fëmija ka skoliozë, sigurisht që bëhet konsulta me mjekun specialist dhe rekomendohet procedura radiografike. Pa duhet të bërë në këtë rrasë? Po, duhet bërë, matet këndi COVID, ka ato kushtet e veta specifike që mjeku radiologi jep informacionin e duhur mjekut që e ndjek pacientin. Pse duhet bërë? Jo vetëm për matin e këndeve të COVID, apo që do nda i specifikat e veta teknike për të kryer, pra duhet bërë në këmb, pacientin duhet të qëndroj drejt e gjitha, por dhe për të përjashtuar patologjit e tjera. Qëfar ndodhë? Ndo njëherë pacienti e ka skoliozën sekundare. Pra nuk është thjesht skoliozë pozicionale, me çantat e rënda që kanë fëmijët tanë sot është shumë e shpesht. Është problemi madh, është problemi madh. Nuk e di si do zgjidhet kë. Është problemi madh. Është shikues. Unë e kam vënë te fëmijët kur nuk e mbaj dot unë çantën. Janë rënda për ne, është vërtet kjo. Por ndonjëherë ka dhe patologji bashkëshoqëruese. Për shembull, po themi mund të kemi një tumor të trupit vertebral, një osteoid ose om, le të themi. Ne mjekët e kuptojmë. Janë raste goxhat. Janë të rralla, por ja, por që hasen, hasen. Ai tumori në trupin vertebral mund të japë një dhimbje fëmijës, që detyron të mbaj pozicion të detyruar, por pastaj pozicion të detyruar, skolioza instaluar mund të japë të amplifikojë dhimbjen, dhe ne mendojmë që e ka nga kjo skolioza. Dhe në qyrjen klinike që mund të bëjmë mjeku, ai vërtet mund të ketë gjitha kriteret për të thënë që është skolioz, por duhet radiografia dhe duhet dy planshe. Tani se s'dua që prindit të trëmbë në raste të rralla. Janë të rralla, por që gjithsesi prindit pra duhet ta bëjë një ekzamin. Janë ekzaminime që duhen kryer. Dhe që, si me thënë, janë të rralla, por kur janë prezente, me antë radiografisë kapen. Radiografia këshillohet të këfoshnjat? Radiografia, si çdo procedurë tjetër imazhërike, mund të bëhet që 0 ditëshe. Nuk kemi asnjë kundërindikacion për të bërë. Por, si që thash, ndryshe nga ekografia që ne e bëjmë patur shumë frikë për pjesën tjetër, pra thjesht e bëjmë kur duhet dhe duhet bërë nga operatori duhur, por jo se ka rrezatim të dëmshëm, grafia ka rrezatim të dëmshëm, kështu që në këtë rast duhet të tregohemi të kujdesshëm, vetëm në rastet kur mjeku e kërkon.
mjeku është mjeku familjes të rast apo duhet konsultohet me radiologun? Domthonë kush vendos që një fëmijë të bëjë radiografi ose jo? Atëherë mjekët që qasen ndaj fëmijës kanë protokollet sigurisht të shkruar dhe zbatohen këto. Mjeku i familjes nëse bëhet fjalë për një ftohje të thjeshtë, banale, le të themi të zakonshme të fëmijës, sigurisht ai mund të ketë dëgjuar fëmijën me vesh, pa të ketë bërë vizitën e tij të plot klinike dhe për t'u siguruar apo për të krijuar një tablo më të qartë, më kërkoj një ekzaminim radiografik, një grafi toraksi për shkak. Atëherë në këtë rast dhe mjeku i familjes mund të kërkojë grafinë toraksit, duke kanë bëhet radiografia toraksit pra për të parë mushkërinë dhe gjithë rastin e krahërorit dhe të tërë murin e krahërorit, le të themi. Dhe jep informacion global mbi toraksin. Ndërkohë që në raste të caktuara mund të duhet të kombinohet dhe me ekografinë e pulmonit ky ekzaminim, për të parë diçka më me detaje apo për të marrë informacione që nuk të jep dot radiografia, si për shembull sasi të vogla ujit grumbulluara midis dy cipave të mushkërisë apo zona të vogla të ftohjeve kur janë posteriore, ndonjëherë radiografia nuk t'i jep dot si informacion, atëherë mund të kombinohet me ekografin. Ose në raste kur ne duam të kursejmë protokollin e plot të ekzaminimit radiografik tek fëmijët, në përgjithësi tek fëmijët bëjmë një projeksion të grafisë së mushkërisë, nuk bëjmë dy grafisë toraksit më saktë për para mushkërinë, sepse shihet e tërë pjesa e krahërorit, jo vetëm mushkëria. Bëjmë vetëm projeksionin që është përballë dhe nuk e bëjmë projeksionin lateral, atë anësor. E bëjmë vetëm kur duhet. Në këtë rast ekografia na ndihmon për të shtuar informacion dhe për të kursyer një pjesë të ekzaminimit, pra një pjesë të rezatimit. Një pyetje do të rresh, më faqe për ndërpres, po se duhet të futem tek mendja e prindërve e gjyshërve. Shumë drejt. Një pyetje është, okay, e bëm këtë radiografi, na tha mjeku e kam dëmtuar fëmijën apo jo? Jo, atëherë, rrezatimet e sot, madje duke folur në teknikat e sot me imazherike, ku grafit po bëhen gjithmonë më të avancuara, dozat e rrezatimit po ulen gjithmonë më shumë, sa që për të siç duhet të çmitizojmë idenë kryer së ekzaminimit pa teklif, duhet të çmitizojmë dhe qasjen refraktare ndaj ekzaminimit, pra kundërshtimin e ekzaminimit. Ndonjëherë për shaka i them, është një soj si të bësh banjo dielli, aq rreze sa merr në një banjo dielli, aq merr edhe një grafi, apo aq rreze. Teknologjia e sotme e ka ulur shumë, e ka ulur shumë dozën patjetër. Ndonjëherë me shaka i them, zërë se shkove deri në Amerikë me avion e u ktheve, sepse ne ndonjëherë harrojmë që dhe këto kalimet tona në pra porte, mbartin dozën e vet, mbartin dozën skanerat edhe dozat e rrezatimit që marrim në fluturim, në hapësirat mbi nivelin e tokës. Kështu që njeriu duhet të jetë i informuar sigurisht për rreziqet, por kur duhet i besojë. Nëse ka zgjedhur një mjek që ka shkuar të bëj vizitën, atëherë duhet i besojë gjykimit të tij për të bërë ekzaminimin. Doktoresh, po grafit për dhëmbët? Ato kanë doza më të ulta. Stomatologët, dentistët i kërkojnë rëndom. Ato kanë doza më të ulta. Edhe më të ulta. Po ta shikoni, grafit për dhëmbët e veçantë që bëhen dhe në poltronin e stomatologut, aty kuptohet qartë që është doza e ulët, sepse për sa i është vetë prezent gjatë ekspozimit, sigurisht që nuk janë doza kështë të mëdha, se do ishte afërmend shmënduri që të merrte dozën akumulative për secilin nga pacientët e tij. Ndërsa panoramexi ka pak më shumë rrezatim, por dhe ato kur duhen. Nëse janë të nevojshme, duhen kryer, nuk duhen refuzuar. Por jo të shkohet me idenë, po ngrihem sot në mëngjes, e nuk bëj gjithë vizitën e gjithë procedurën që duhet të ndjek për fëmijën tim për të bërë konsultën, po shkoj direkt për biografik, të jo. Se ne nuk kemi fotograf, nuk mjekojmë imazhin, mjekojmë pacientin. Thresh, po këto ekzaminimet, po themi, më të komplikuara, skaneri, rezonansa magnetike, na flisni pak për këto? Sigurisht e cilësuam edhe në krye të herës që të gjitha procedurat imazherike që sot disponon shërbimi imazherisë, të gjitha mund të kryhen edhe në moshat pediatrike. Pra nuk kemi restriksione të modalitetit, por duhet të qase në mënyrën e përshtatshme për moshën dhe për patologjinë e pritshme, që mos të kalojmë në mbi përdorim të modaliteteve pa pasur nevojë për të mirëfilli dhe të reduktojmë sa të mundemi dozën e rrezatimit, dozën e qetësimit të fëmijës, sepse mund kemi ekzaminime që kërkojnë qetësimin e fëmijës, siç janë skanerja apo rezonanca më së shumti. Sot qetësimin e fëmijës. Mund duhet ta vesh në gjumë fëmijën. Se janë këto imazhe që do na shoqërojë dhe regjia, pra fëmia ka. Mund të duhet të vërë të vihet në gjumë, të duhet të. Sepse futesh në një, po themi në një tub të errët, të ngushtë, të duhet rish pa lëvizur. Fëmia nuk do ta përballonte dot, po mos merrte këtë. E vini në gjumë apo thjesht është pak. Jo, ka procedurë energjia ose fuqia vini pak në gjendje
të let gjumi ose trullosi më saktë. Përgjumi, përgjumi. Në shumicën e procedurave, kryesisht në ato skanerike duhet një përgjumi e lehtë sepse procedura zgjat më pak. Kurse në procedura siç është rezonanca magnetike, që mund të zgjasë gjysore, ndoshta ndonjëherë edhe një orë, në varësi të nevojave për protokolle më specifika që mund të ketë diagnoza e fëmijës që ne po eksplorojmë, atëherë mund të duhet një procedurë zërese po hyn në sallë, kur i thon. Pra, në këtë rast, përveç vetë dozës së rezatimit, se për shkakun skaneri vërtet mund të ketë një dozë rezatimi ionizues, pra këtë rezatimin e keq që kemi frikë, por mund të ketë nevojë për më pak qetësues, për më pak sedacion. Ndërkohë që rezonanca, okay, jep një informacion të shkëlqyer për shumë gjëra dhe ka të mirën që nuk ka rezatim ionizues, por mund të duhet të vihet në gjumë për një kohë më të gjatë. Rezonanca nuk ka rrezik. Rezonanca nuk ka rezatim ionizues, përdor fushat magnetike, pra rezatim ionizues në rastin e rezonancës nuk e kemi. Risku nga fushat magnetike janë të dëmshme apo? Tani në këtë epokë që po jetojmë jemi të rrethuar nga fushat magnetike. Ai thash na bëjnë dëm fushat e tjera magnetike. Jo, jo më tepër. Pra janë të sigurta. Le të themi që janë të sigurta. To pajisje doktoresh, po themi me kalimin e viteve janë bërë dhe skaneri dhe rezonanca gjithmonë më moderne dhe më të sigurta. Ka ndryshim apo siç kanë qenë para 10 vitesh janë dhe sot? Jo, jo, në mjekësi gjërat ndryshojnë shpejt. Për sa i përket skaner le të themi, pra tomografisë kompjuterizuar më saktë, thënë në gjuhën tonë, por skanerin e njeh në mënyrë më komune popullata. Tani po shkohet drejt atyre që janë skanerat të gjenerate të re, ndryshe nga teknologjia që është përdorur deri më sot për të numëruar çdo le të themi foton, çdo le të themi burim energjie që del nga skaner dhe për ta minimizuar maksimalisht dozën që neve përthithim tek pacienti dhe për të rritur shumë cilësinë e imazhit dhe për të rritur shumë cilësinë e diagnozës që neve ja duke e karakterizuar më mirë pa diskutim atë. Edhe rezonancat janë gjithmonë më avangarde, duke rritur saktësinë dhe cilësinë e imazhit, duke rritur dhe fortësinë e magnetëve që përdorin për të përftuar imazhin. Ajo që do të thoja për pjesën e sedacionit, për grup mosha të është kjo qetësimi që tham, përgjumja, po, ne të bëjmë dakord, po themi përgjumja. Po, po që është një term pak si themi kompromis. Është një term folklorik, le të themi. Në moshat e vogla fare, për shkakun ka një avantazh, tek neonati për shkakun, ti mos kesh nevojë të sedosh, se fëmia është i vogël dhe nuk pritesim që të ketë për lëvizjet e rëndësishme. Atëherë ka disa veshje specifike që kabinetet duhet të disponojnë nëse duan të bëjnë mosha pediatrike, që mund të veshë që fëmia mos të lëvizë shumë, mund të japësh edhe një biberon të ngrohtë që të pijë dhe të ndihet më komfort dhe të mos ketë lëvizjet të vrullshme, le të themi, që cënojnë cilësinë e imazhit. Apo dhe në ekografinë, themi që ekografia është e përshtatshme se nuk ka rrezatim, se operatori pra mjeku e bën vetë aty dhe mund të manipulojë me lëvizshmërinë e fëmijës, por ndonjëherë ato qajnë ai shumë sa bëhet e vështirë të marrësh një imazh cilësor. Atëherë duhet munduar që të jetë dhoma e ngrohtë, fëmia i vogël të jetë veshur mirë, mos ketë ftohtë, rrobat të jenë komode, ambienti të jetë i këndshëm, të ketë muzikë të mirë në sfond. Ka edhe disa flakonçina të vogla, rreth 2 ml që kanë glukozë, mund t'ia japësh pak të pi, kjo është parë që e qetëson. Pra të gjithë gamën e pajisjeve apo mjeteve rrethanore që ne mund të kemi në kabinet, sigurisht që nuk janë të dëmshme për fëmijën, duhet i përdorim në këto raste. Mua më ka dalë nami që jam doktoresha që këndoj. Pse? Sepse mundohem të jap një qasje çik më familjare fëmijëve. Pra është detyra e operatorit që të ketë një qasje shumë më familjare në moshat pediatrike. Doktoresha, unë edhe është e fundit sepse po arrim në përfundim të emisionit. Unë më shumë se merakun e thënë kështu se të shqetësimi fëmijëve e kam tek prindit. Atëherë jepni edhe njëri një mesazh për prindit. Duhet kanë frikë nga rrezatimet apo jo? Rrezatimet ionizuese janë rrezatime që mund ta dëmtojnë trupin e njeriu. Pra duhet të jemi të sinqertë në këtë pikë dhe prindit duhet të jenë të qartë në këtë pikë. Ama doza e rrezatimeve që fëmia merr është ulur ndjeshëm, sidomos me pajiset e reja. Pra, mund të përzgjidhni një pajisje që të jetë gjithmonë më cilësore, gjithmonë më re. Bisedoni me mjekun radiolog që do kryej ekzaminimin. Bëjni të gjitha pyetjet që juve dëshironi të bëni. Duhet të jeni të qartë. Ama kur mjeku kërkon ekzaminimin radiologjik, nuk do ta kurseni. Dhe me këto mesazh të fundit, ju falenderoj dhe përmbyllim emisionin për sot. Ishte një kajsi dhe rrëtë shihemi sërish dhe patëm këtë gjëra që nuk u qasën do të një aftushën dhe saj. Kemi dhe adultët, duhet të flasëm dhe për të rriturit. Po, adultët, gërë të rriturit. Po, e njësëm e fëmijët, sëpse ato janë dhe më të rëndësishme. Pa tjetër, jemi më të ndishëm të gjithë ndaj tyre, është ardhja, pa diskutim dhe shkrejsi gjithmonë. Faleminderit. Dashur të shikues, ky ishte pra dhe emisioni për sot. Gjerasin falenderoj dy sponsorat tanë,
kompaninë e madhe EAV dhe ujnë e saj qafshtama, si dhe rjetin laboratorik mjaft modern Intermedica. Bashkë do shihemi javën e ardhshme, miropafshim.